në kjo është çështje personale, domethënë te tash sa kam njoft ato, kam vendosur për ato, nuk më intereson femrat e tjera. Ah, e kuptoj. Pra sa ke njohur ti atë, nuk të ka interesuar asnjë tjetër. Nuk më ka interesuar kur. Po, domethënë kam shoqe, po? Edhe ajo e din, i njeh shoqet e mia, i kam njoftuar bashkë me ta. Po? Nuk më ka interesuar as ato, për shembull, që kam njoft para asaj, po? Nuk më ka interesuar kur më pas, më shumë diçka më të. Aha. Çfarë të ka pëlqyer, çfarë të ka tërhequr ty kaq shumë tek ajo? Unë kam thonë, mu nuk më interesë, para mëna kam e kam pëlqyer si person pa po fotografi. Shpirti edhe menja e saj më ka pëlqyer. Ma vonë fotografia për mua nuk është më e rëndësishme. Normal që të më kone bukur kësi sene, po ma shumë më rëndësi është shpirti për mua. Çfarë zemë ka njëri? Po, çfarë ka tërhequr nga zemra e saj? Çfarë ka tërhequr nga zemra e saj? Çfarë ka ajo? Ajo që nuk... Po. Ajo që nuk e kanë të na në Evropë shumica femnat. Jo për krejt, për shumica. Femërore. Burrat dojnë me pas gru, dhe me pas femët femërore. Nuk po na interesën mo më ushtyrë dikush burrë. Burrë jam vetë, edhe një burrë tjetër nuk bese që më nevojitet. E kuptoj. Në çfarë aspekti femër? Aziatiket. Po? Nuk besoj se e di fjalën femërore çfarë. Jo, ma shpjego se, domethënë ma shpjego si e ke ti se ti mund ta relativizosh ndryshe. Pra kur ti thua femërore ti jetë elegante, thua ti jetë elegante apo që mos të luftoj për të drejtat e saj, se në çfarë aspekti? Po më duket ti hy pak gabim. Jo drejtat e këtë drejtat janë tjetër sen. Po. Femërore kur thamë është qësh ka falë zoti që ashtu më konë. Qësh më ka falë mu që ashtu më konë. Aziatikët, dhe nësën pjesë aziatikët, po? Janë femërore që nuk e kanë hupë ala. Te na në Evropë nuk ditë kush o moshkull, kush o femë. Ndjes, tani u habita fare. Pra ti thua, femërore ti thua që ti jetë virgjër? Ok, ta lëm këtë pjesë, më duket po hin pak tema që nuk bani. Kjo vërtet, jo nuk e kuptova, po atëherë pse ti thua që ndjes, ti thua që vajzat, pra ti mendon që vajzat aziatike janë vajza më të brishta se sa vajzat e Kosovës. Se po përpiqem të ta sqaroj, domethënë ta kuptoj pak. Si e ku ma sqaro pak, domethënë në terma të thjeshta, ma thuaj në përditshmëri. Çfarë të ndodh ty në përditshmëri që ajo vajzë që është në Indonezi të duket kaq femërore krahasuar me vajzat e tjera në Kosovë, në Shqipëri, në Ballkan? Okej, okay, është Google-i për atë punë? Edhe këtë shash generale, femërore qashtë, unë jam të thonë. Domethënë mundi me himi këshyrë se nuk kam kohë me spjegu se qashtë femërore. Ok, mirë, dakord, mirë. Nuk po i vazhdoj më shumë si bisedën të kjo pikë, por kemi, intervista është, po. Jo, për të kuptuar pak për këtë çmendurinë tënde, kaq të bukur edhe kaq romantike, po. Ja kesh, do jetë një surpriz i gjithë ky propozim, apo do jetë, jo, ja kesh shprehur edhe familjes? Po. Di? Po, kam fol me prindit e saj, nuk besojnë bashkë sigurt, po ka thonë, ok, në që se vjen, e na shumë dhe papon me të miprit, ajo e din, ajo e ka ditë para se me bërë këtë vendim. Ajo e ka ditur pra për para se ti bërë shti këtë, se të marrë shtë vendim. Po, dhe më të kërë kam bërë, kërë kam bërë planin, e kam bërë bashkë me ta, po e shkon shumë kunder, po tani mas 2-3 jave, kur jam nis, e ka po ma që s'po këthejna, ose s'po në anë atërë shtetë shumë. Po familja jote në Kosovë, qëfar mendojnë për këtë gjestë të ndi? Edhe familja jam fillim u konë shumë kunder, po tani e kanë ditë për shumë që nuk këthejnë, ose diçka atërë e kanë nisë me mbështetë. Ta është të mbështetëshin shumë se stanë fillim. A tani të mbështetëshin më shumë. Ka patur do të mundësia jo që të flasë me familjen të ndë? Po, dhe më thë menonën të më fotë shumë. A, flasin shumë bashkë. Gjendë përbashkëta ti mes, sepse thonë që djemët partneren e tyre e gjenë të përbashkët me nënën, pra me njëndër. Gjendit përbashkëtën të nënës tënde me natë? Komonësi, me siguri, edhe ti që thoe, që tonë nuk më ka shku menja kjo, po mëse e thoti me siguri që është në gjashme me nënën tem, për e thonë dhe nështi e pëlqej. E kuptaj. Qfar profesioni ka, nëse mund të të pyes?
është fakultet për inxhinieri kompjuterike, domethënë viti I fundit. Aha, e keni menduar se çfarë do të ndodhë mbas takimit tuaj dhe mbas këtij propozimi, ku do jetoni, do të bëni dasëm, do të vinë në Kosovë, do të shkosh ti atje? Nuk e dina bashkësak se, domethënë, planet ndryshojnë gjithë. Për shembull, këtu ku jam, çit qytet po ndryshojnë. Për shembull, ku shkoj vendi tjetër po ndryshon. Domethënë, nuk e dina bashkësak se çka ka mendoll, po synimi është për jetu në Japoni ose në Tajvan. Në Japoni ose në Tajland të jetoni, ja? Tajvan. Në Tajvan. Pra, eksperienca juaj do jetë totalisht aziatike dhe ti ke zgjedhur që të bësh një zhvendosje tënde atje. Më pëlqen shumë si vendet aziatike, po nuk do me thonë që shka shë live, do me thonë shka shë në internet, ku shë live është tjetër sen. Nuk e dija ka më pëlqy jetë atje aziatike senet, po që jo, këthejna, se është problem. E kuptoj. Tani, të të pyes pak me që ti më the që ajo është shumë femërore, dhe ti po shkon në Azi, dhe Azia I ka vajzat shumë femërore. Atje do të kesh të ndime? Nuk I po, nuk të ashtë ashtu. Atje do të kesh të ndime? Po, në ma që... Do të kesh të ndime, flasë? Nuk është... Unë tash, kam plët shoqen në Japoni, edhe kam plët shoqen në Kore, në Tajvan, nuk mi ka interesu kur, edhe pse kam njëfë para kësaj. Kështu që dashuria jote është vetëm për të. Që jam njëri vendos, nuk mi interesojnë se në tjera. E kuptoj. Mendojnë që ajo të ka, kur më the në fillim që e pati pak të vështirë, do më thënë, deri sa ti more iniciativën. Pse kishte këtë stepjen ajo, të takimit të edhe propozimit për martes? Si gjdo njëri normal, jo për martes, nuk e ka pas pëse me bicikl, dhe më pëse me bankit këtë sen. Dhe më si gjdo njëri normal, nuk dhe më këtë të ju më se bankit këtë sen, se në është pak shumë e ronë, po në tashtë e pajtojtë. Bicikleta është kali yt I kohës moderne I bje në këtë propozim. Mund të themi kështu. Ka mundësi. Do me thënë, tipo, përjetoni pak dhe këtë historinë tuaj si të prallave. Princi që vjen me kalë dhe takon vajzën në Indonezi. Tashti jem kohën moderne edhe tashti du me avancu edhe na. Pali, ma nuk ka nevoj, tashti me bicikl ma vonë dikur del me kërë. Me vetu që shtoni jo. E vërtetë, jo, e kuptova, kerin e kuptova, po mendova, vetëm për të sqaruar atë elementin, mendova se ishte në mënyrë metaforike forma se si po e thoje femrore, se her pasere këtu I referohen në termat të ndryshëm, kur thuet për dikë femrore, apo. Prandaj doja që ta sqaroja. Ju ke lyk saj femrore shpesher. Kur të samë femërore, nuk e di asë një sen nuk I këshyri lojme se që shë keni termin femërore në Shqipëri. Kosovë thujnë a femërë, shë ka falë zotin, që se nuk e di në qëtonë, nuk e di asë kam logikë se që shë më të aspegu ma thjeshtë.